Evi, këtë i sërish të pas në bloku të marketingut në studio. Jeni me një së një grohat falinderit gjithuve që po shoqruani me neve, me bisedën e parë, me storjen që po i kemi, gjithashtu edhe me pjesë të tjera të kongve që po i transmitojnë për juve. Paralembrova edhe ju tregova që mysafirimi dytë është të Butrin Timiri, tash veç është këtu, mirë se kjo arë, falinderit se kjo arë. Mirë se gjitha, falinderit. Ishtë t'i gërë këtu në Durrës, jo po në Prishtin, apo të pëlqen? Shumë të ru mirë, të e për shumë. Se se të dërpreva, fajrë. Ta, a jemi në Durrës dhe në Havaja, ku jemi? Në Havaj, se në Havaj po do këtë. A ki bu pushime këtë verë, për trend? Po, ju më konë 0-100 pak, 3-4 ditë. Kom do koncert i qëta është në Tiranë, edhe aty në shkoj pak në deti, në ashtë sa rëndë të këshyrën, 2-3 ditë. Me kënë e kënë në Ulqen? Me dërshokë që shtë. Se përkesh. Se këtë dëshysh mundon me femën e nëzirë të shka, din? Kështë e im kom me një femën atje. Jo, së mundon, a kur zhjovës, me kalë zutë vërtetën. Im kom me do shokë e me dërshokë që për me. Ani, që shka lutë mirë? Mirë shumë, jina shku një faroteri shumë të mirë. Na kam pritë shumë mirë. Ka posë shqiptore që më duf pak me më mshef pak. Më mshef, pëse që ako lidhe njerë e shkon shusni. Po e më shku njerë, po krejt atë fëtë e këm posë që e më bë pëshima, pëtë një. Me najt pak. I vynë pak njerët pëshim. I vynë, që shtë i vynë. Ani, a mujte me më msheveq? Po, ju mshef pak, jina shku do farë klobe që jënë pak jashtë u qinit, jina shku pak në budhë. Okej, mirë shumë. Po më duket në Gjermani shumë pak jetu në ajtë kove të fundet, a? Hitë që më dushku, qëto jënë tonë kohë në Kosovë, ma mirë se atje atje pa lidhë, së për rritë. Jasë. Këta u krejtë këtu me jetu për tanin. Këtu ma mirë. Ma mirë. Ma shumë femënë, ma shumë klapës. Ma shumë femënë. Ma mirë, a. Në Gjermani nuk ka femënë, shumë keqë. Ku s'ko? Në Gjermani. S'ko femënë? Shumë pa lidhë, shumë të këshijën. E qa ke bodi tash? Tash shumë Kosovë. Para se më anë Kosovë. S'ku më bësen atë veç. Veç i tash. Veç i tash. Ani mirë, me danci ekipa supportën? Po, për supportën. Kështë që lëviz kur do. Apo vjen a je vetë këto, apo je edhe me familje që tash gjatë virës? Me familje, me vlovin, me motrën, pabin, mamin. Vlovin bileson të këto është. Vlovin e kena sun të këto. Shkumbinin, apo? Shkumbinin. Që shi keni raportet me vlovën edhe me motrën? Mirë, shumë i kena. Te i për mirë. Me vlovën e më pak muzikë. Këtë që kjo kongë është i mirë, që kjo është i kjeqe. Nuk bëm e qitë këto, kësë pot është i mirë. Ka vesh për muzikë, a? Ha? Ka vesh për muzikë? Shumë vesh ka për muzikë, po. Edhe për sportë, ja. Edhe krejti, bëj me vlovën të amë. Kështu që... Motërën shumë mirë, veç motërë o marë tutë është ajo s'ka ko me nejtë me mu. S'ka ko, po prindret qysh pëtë gjinde në këtë pjesën e muzikës, apo të përkronjen? Mirë, babi në konë, si menedjerë në konë edhe, mami në konë mamë. Mami në ki mamë, mami mamë, me ongër, me këshira e smutë. Qashtë. Okej, më qenë se tregove që shkumbini në ki këtu me vete, unë e kësha atirë pak që në studio. Më nga tregu shkumbine, e di që së bugati edhe... Veshe këmishë, veshe! Oshë qashtë të t'i veshën, shumë bërë, mësirë se e rrë. Folli, ullu që tu, hajde. A me qëtë pyqit ti mund sot, a jo? Ta marru në shtu një karikë, bëni pak mua betë. Qa ka sondë, bre? Sa qështu kur bën sa ne pa paralajmre, ta është qohë është vetë, që ta është pëja vime edhe një mikrofon shkumbinit. Qështje, mirë? Mirë, falim mirë. Okej, tregom qëka abuhet në herë nërvazë dhe cilat kritika ati jabë, zakonet? Kjo e gjalli mirë, shumë. Po? Po, është shumë, falësër është shumë mirë dhe që... Martohet që ta është me 13-ën edhe... A një dhe shumë mirë? Shumë mirë, po. Kjo ka gjithë, nëse këmë gjithë halo, ma gjithë një. Po, mërë e qështë jo. Këra me bërë shpalli diku në për internet, në tregu për ty. Jo, tregove që ndihman rrëth muzikët shumë. Po, shumë. Që ato apë duhet në tregu pak qëfar kritikat jep, qëfar këshillat jep. E zdo, maj madha, po.
Studio ku shkoj e marr me veti, gjithçka e marr me veti. Kshyr. Shumë mirë foli, i pas ke tregu po ndokat, a? Po se ku ditë me vetë. As të se ke ditë. Ok, hajde kthehemi pak te koha nga e fundit, e jona. Po njëkohësisht i ke pas dy që kanë dalë një mas një, edhe bashkëpunimi me këngëtarën prej Greqisë që u prit mirë, cila po mendon që ke mas sukseshme. E jona ke shumë mas sukseshme se u konë këngë Shqipë, edhe u konë spotë shumë i mirë, e ke pas spotë që është pak me shumë lokacione, me 12-13 lokacione i kina, spotë në ka bo Valon Aziri, kongën Kriketi. Kongën o pritë shumë mirë, ku për shkaj, ku në kongën deti, ku në një, gjithë ka, edhe i falim ndërëj shumë fansëve që ma kam bo këtë shansë me orë shtë. Dhe me thunë, problem është të na me realizu kongën gjuhën angleze, dhe gjuhën ma pak, shumë është problem, se këtu në Kosovë nuk e mësu shumë anglisht, ma shumë është Shqipë. Qa që kom një kongë, bëllit e refrenja, kom anglesht e spudia me qitë, a mos me qitë, e zdash duke me këshyrë. Veç që na të punu shumë mirë në për kongën, kom e dy bashkëpunime që të kalzuva porëzit, është një me në femë, një me në reper, me këtë femë kam e dalë qëtash edhe një 3-4 javë, shumë e talentu ma është edhe besoj që kam e përmëshy shumë. Këngëtare pre Kosovës, a Shqipëris? E Shqipënis është. E Shqipënis, okej. Në të regon kush është ajo, si gjithë që shtu të visit lu dikon edhe s'na përmendem na. Jo, s'ku me të fazu. Heqa? Që di dhe të ojre që të të në përmendem. Dhe të ojre mo, bre. Kriz, bre. Kriz. S'pas na, kur zhjo me vete. Jesë me vete ka fazu, e shetë anë e këtë delë. Okej, anima se. Se ka me konë përfasi shumë e mirë, dhe ty ka me të dyshu shumë besom. Okej, po shpresoj. Nuk dyshoj që jeni të punu këngë të mira. Asi së nga të regon për emrin e këngëtarës, të regona pak për ishte dashurat, ose ishte dashurën të ndë. Femën i mirë, u duke mirë, parë u në. Jo, më pas një lidhë 3 vjetë, u shku lidhë të ashtë ka femëna tjera, femëna më të mira. Se u ndove? Se muzika. Nuk i pëlqejke asoj muzika që e bënte? Jo, i pëlqejke muzika o të ranu, i kam pëlqy kongë veç kuherë punë edhe spoti aty më prejkë pak, aty o të ranu. Se normal, femë jenë gjellos shumë. Po, të këshyrë në ashtë për më me gjithë që të këtë pëdal jashtë me këshyrë që të një ashtë një mira, jo. Dhe më thonë, momentali është jetë single, a? Single jenë, po. Êshtë përfull shumë në për portale dhe kanë shkrujt me një intervjis në një televizion tjetër për një raport të andin me një këngëtare tjetër të Kosovës. A ki pas një arre ndoj raport shtu me dikon? Kun pas raporti me dikon edhe... Pse ki vendos me tregu? A nuk... Me qatë femë kun pas raporti, a? A është këngëtore, dhe me thonë ti ke pas një lidhje me një këngëtore, apo? E këm pas një lidhje me një këngëtore, po, e vërtet veç e më dyshy që më do, këtë se me vitë do së të jemi, kalëzë me këngë, unë nuk i kalëzëj se është, pa lidhje me kalëzu se është puna jam. Edhe me kështë femë nuk këm pas një qka normal, se jem tjallë veç, single e malon nuk këm kalu me ta. Nuk i kalu me ta, okej. Falë që të kujtave që do është ta, thashë më së pëtregon diçka, së pëtregon për klipin, së pëtregon për ato. Po, gjithëse e kuptushme. O në matë më të kalzu të e din, veç. A në të tregon mas nej, bro. E pëllojna, të kalzëj, këmë të kalzu e që të qëtash, okej? Okej, këmë të kalzu 2-3 ditë për para, këmë të kalzu. Qëka 2-3 ditë për para? Bashkëpunimin, kemi po kongë, kemi ngu kongë. O po. Do të me një emrin e kongës. Hajde. Juju thirin. Juju? Juju. Juju? Juju, po. Okej, që ta në e zbuloj pro kongën? Juju, ju fjalla juju, po fjalla juju, ajo loj që lujt. A din aje që shkom pusht, juju? Jo, s'pëdi. Nuk e din? Së ku mërë vitë sëtë. Tu shtruje për spot non-stop me lujt, po. Jo, s'pëdesha. Këtë pas ka diçka interesante. Shumë interesant është. Hajtë të shojmë qëka kanë shkrujt edhe qëka kanë pyt njerës për ty. Postova fotografi në Instagram. Edhe e di që sigurisht kome pas shumë pytje. Apo kënë në përdosma të pyt orta. Jo. Jo, jo. A din me kënu populore? Din me kënu populore. Hajtë bre kënë atë qëka.
Vetë nuk pëllurë të qka. Ka zëmën e kongë, që fejtë që shqitë? Po s'pë di, qa këndohet në për... Qëllën e dente? Shkombinë cëla kongëre. Shkombinë jo që folë telefon me grunë tarë se këna nëzirë problem. Ko me mytë gruja. Jo, bre. Hajde na një ma shpejt. S'pë di, ka zëmën një të kënoj. Po cilën e dente e se... Lulia të vëmënare, dulë, lulia jonë. Hajde, tjetër pytje. Tjetër pytje, s'pëna këndam për një me, nëjësan. Oke. Kushe zbuloj për talentin tëndë për muzikën? Unë vetë këmë zullu. Këmë zullu të kënu në shpe edhe... E këmë po që budi me kënu pak, këmë shku në shkotë muzikës. Ja kom njësë më shtru zonin edhe të kom ditë me kënu. Këtë ditë me kënu. Qëfar me një me ki për unikatilin për të pysen? Shumë i fort është. Unikatilin është shumë i fort. Besoj që ka ronë një shesh shumë të mirë që ka bo atë në stadion që ka mush. Edhe është reperë shumë i mirë. Mu pëlqen shumë unikatilin. Vetë ngoj unikatilin. Oke. A të ka pëlqy vendi kër jemi mbledhë më dy korek fansat për ditë lindje? Ka ndodhë diqka? E këmë bo një fan meeting, këmë taku dhe fansa, këmë kujtu që përvinë dhe fansa, me taku fansa më të mirat, veç ku i këmë po, ku i nërë një 100-200 vetë atë, edhe ka një lokali vogël. I më gëzu shumë, tepër i më gëzu, se që i mëndim që që ato njerës për të dojnë e vërtit, se dojnë orë për Pes, do për Mitrovici, do për Gjelon, do për Prizrenit, do për Tiranës, edhe që a jam ka bëqy shumë. Ka qenë ditë lindja jote? Ditë lindja jam, po. Edhe vendohë se bashkë ditën e ditë lindjes me taku? Bashkë ditë lindjes me bo me fonca. A more ndoj dhurat? Po, e këmë marë do dhurata shumë për mira. Okej. Vlau për thëtë s'pët përnëgjaj ka ashtu, ka ne s'pët përnëgjaj ka heq, as emrin se pas një të njëjtë, për dokë një shumë mirë, mirë sa në ka shkrujtë kështu. Mas nej, një pytje tjetër, përshëndetje thëtë nga Prizreni, pytje Butrin të në kur ke me ardhë në Prizren? Nuk i di, nuk i di kur ka me ardhë, veç besoj që ka me ardhë, im kom Prizren, 3-4 herë, veç që mo jëmë kanë aty natin ka lajë që më ka përqy shumë. Aty këmë bodo fëtë te për mirë aty venë. Sigurisht pas kanë qefë, pas ke shumë njerës që dojnë Prizrenë edhe përpysin për... Ja dhe në du ato, të falë, a më nëshmi shkru të falë atë... Po, që tash, në njerë përpysaj. Po më duna me bull load kështët për komente. Thëtë cilit religion i përket Butrinti? Edhe a ka pas vështirë me arritë deri këto? Religionë përdo, musliman jam. Okej, ta shtregojna për vështirësi që i ke pas në fillem, të regoj shkumbini që i ke pas probleme jo cilin në zhondër, jo ndërshta qysh me u kysh, me i thunë Gjermani edhe marrë këto, me këndu. Që jo ka në fillimi që jo kom pas shumë problem, mësëm pa familje një dy mui edhe jo ka në... Me fjallë nuk djetë, po djetë këtë nuk e shenë nanën dhe babën 2-3 mujë edhe përnën qdo ditë për muzike dhe me nënë qa mundet më pas sukses, a mdojnë njerëzme që atë kanga nuk mdojnë, që që bëhatë sfotim, unë e krejtë vetë i këmë bëha. Edhe nuk ka shumë kalaj me bëha muzikë, fillimi është shumë i fështirë se ki të li farë punë, adin të li me krejtë njerëzë të menejtë, dikush në ashtë nuk pëlqemesh me to të menejtë se ki punon me to bashka, bëdin. Edhe... Qaj është? Po më duket në kanga ju të e parë, ka qenë bashkëpunem, apo nëse s'ga bëj? Bashkëje, këm pas dy kangë fillim, veç ato ju në kanë si për vetime, ato kangë njështë. Kalaj në tregë, me kalëzu që kej që të bëvjen njani. Okej. Pse i zjedhe pikresht Blondin edhe Real Njo për bashkëpunem? Se janë njerës më të mirat në sërodë. Blondin dhe Gjita janë njerës shumë mira. Edhe i kam dosa shumë edhe Rina shumë edhe... Kalojnë i mira? Kalojnë shumë mire, një shumë mira. Oke, kështu që pas ka mundësi me pasë edhe në i bashkëpunim tjetër për posë... Sigurisht ka me pasë në tjetër. ...kongës të parë. Kime lypë dy, veç ku delë. Kime lypë dy shumë. Sa vjetë i ki për pytë Dafina? 20, i këmë bërë me 3 korekë. Aaaa... Që për i mirë, me 20.
për rritët, për rritët, butrin te. Kalëzëna i shërë, për të që ki bu, kur je konë fmi? Ju lypë një farë armoni, e kum lypë një lapsë dhe veç kur rëzu armoni dhe kum si kryqë. Qëto e kom një shajt, ju kuna pëshet, jës pësi. E kum si kryqë atë. Pas ke pështu mirë. Mirë kum pështu. Me pak lëndime. Një bo ma e meqëm, parë më ndu. Për një ma prej goditjes në kokë. Butrin të ta do të bësh në një kongë me tunën? E kina bo një kongë, mështë nuk e kina qitë, e kisha bo pëse jo. Artisti shumë e mirë është. E kene incizu diqka? Kena incizu, po. E pëse s'po delë? Se e kom qitë vetë në fundë. E jonët që ka dojë, lu kongë me tunën. E më të falla tunës më spari, edhe... Nuk e kina qitë bashkë, kina është e qisë me bashkë në tjetër, të këshyru. Okej, po kjo është për kongën e fundit, apo? Kongën e fundit, po. Okej. I tranove femna, ta ki magjia, qka po pyt, po pyt, po thët Arlionin? Kom një farë magjia në shpi. Një parfimi këtë e qesë si magjia, është abedin e qesë dhe këda në qytet. Kjo i gjinë. Për posë muzikës, Butrin, a kishe punu diqka tjetër? Ishe marrë më do një profesion tjetër? Në regji kisha, po që e këmë punu shumë. Edhe mirë në shumë e qitë punë se më pëlqenë, të tepër më pëlqenë. Që bënë spotet e kreshtu. Vetë i vizatojnë në shpe qëfar lokacioni kështë mujtë me kanë, dhe qëtë lokacion me gjitë shumë zërë. Kësë do më shtu të na, kështë që? Edhe këtu Kosovë e ka shumë vendet i mira. Për lokacionëve shë... Ti gjithmonë duke ti ke zxedhë vendet jashtë Kosovës, për me gjithru. Jo, dy spoti këmë bë jashtë, veç këto ajune këmë bë këtu në Kosovë, kretë për më visin ku këmë bë që të spasi qëto lokacionë nuk janë këto. Këmë thamë, po, janë këto, është me ly pak. Unë ishtë ti, unë jëmë pak, i shkoj e njërit njërëva shumë, në punë, në muzikë, pëshamull, kryet kongë, dhe me jo, a petë me bë në esensë më bëllqenë. Edhe në spot njëjtë, i ka zoj regjisorët e, i lëp halove nëse ka vajnë më të mira. Ta në fund pëshojnë e, butërën mire ke po se, pëso mire ke po, pëso mire ke po. Më thonë je shumë kërkus në punë, ki qef me lypë shumë edhe prej bashkëpunëtorëve. Edhe për nëjë vetë shumë. Bravo. Bravo, bravo. Kur ki me bu, a ki ndë një koncert në Prishtinë, për pysin? I kum pas dy pyqe për që edhe më kam pyqe për koncert, veç koncert në parë në Prishtinë, për du me konë shumë big. Okej. Qëta që më shumë kom Tiran, kom shumë koncerte edhe në Sëngjen, qëta është në për Dorës, në për Saran, qëtu më kanë thirë dhe kam me shku që të rëguva në fillim. Në Prishtinë du të më kanë një shka shumë special kë shkoj. Qështu që halo po më ndonë që ka po? Halo po më ndonë në Prishtinë, jo. Okej. Po pysin, qëka të farë foto e ki në lock screen telefonit? Ma ka që një fonë se dhe më ka vetë, a bë me lonë qëto tri ofi, thash, bën, edhe e këmë qitë. Qëka është e? Unë dhe me pa? Po, mërë e që së banë. Hina në Pokémon të goa, a i të ludhët i Pokémon? Jo. Pse? Shumë furtë? Se halo. Halo, jo mirë që të me shtru. Edhe këta që ullu mirë, qëra. Okej, hajde të ja tregojmë edhe Sadikut kamermanit. Qa jo në alte profilet, apo? Po, që kënë alte. Po, veç kjo pyrë të kështot në lock screen telefonet, kur të më shirë së shtone, për shambull, që ta është që s'kom. Aha, qërë. Që s'kom kur gjo. Veç në gjyrë. Veç në gjyrë. Në gjyrë të pëmbe. Veç këtë dhe një mesaj, ting, ting, zemërës, që u bënë që të... Cili kënktuari e stradë, jo, për bëjmë kështu, cili me ndënë që është kënktuari maj mirë, në Kosovë, në Shqipërirë, vëto në Shqiptarë, edhe cila kënktare do këtë mas mire? Për mu do këtë Elvanat. Edhe për kënktarë, për thu, për më qëtë edhe mu në kënktarë, për thu? Po. Për thu dhe Sinanin dhe Medën, Sabrinin, qëtu, për thu? Po. Kënktarë maj mire. Sinoni. Sinoni, okej, një shumë. Kënë nga the pas 2-3 jave ka me dalja, po? Kënë nga pas 2-3 jave dalja. Ok.
okay, edhe titullin a tregove, para 2-3 ditë para se me dojnë... Kime kalzu ty, me kënë, edhe une ku me bollajmë. Me pasportin ti me bollajmë, po ta prëntoj edhe... Bravo. Faleminderit shumë që ishe këtu. Suksese, edhe po e përfundojna edhe bisedën me kongën tënde e jona, kështu që nuk e di a kemi kohë për materialet e tjera, apo po e përfundojmë me kongën e Butrintit. Okej, shkojmë me e jona. Thuçë son, em provokon, oh baby, oh baby. Oni tim ka shtime fantazu me kon me ty.